tjetërsimi i pronave e gjithë kupole Parti Socialiste në pranga në Durës, ja emrat. Një operacion që çoi në arrestimin e 21 zyrtarëve dhe ish zyrtarëve të hipotekës dhe ish krye komunar u zhvillua sot në Durës. Të arrestuarit akuzojnë si pjesë e një grupi të strukturuar kriminal që kanë tjetërsuar mbi 68.000 metër katror që ja kanë dhënë personave të tretë, kundrejt përfitimeve të ndryshme. Ndërkohë mes të arrestuarve rezultojmë dhe disa funksionarë dhe të afërm të drejtuesve të Partisë Socialiste. Rovin Meqaj, një prej të arrestuarve, është punati i kryetarit të qarkut Durrës, Alfred Mullaraj. Ky i fundit u rizgjodh një javë më parë kryetar qarku. Mes Alfred Mullaraj dhe Valbona Sakos ka pasur përplasje në mbledhjet e Këshillit Bashkiak Durrës, ku Sako e ka akuzuar Mullarajn se nuk ka kontribuar në asnjë nga rastet e evidentimit të dëmeve nga tërmeti. Mes të arrestuarve është Ardian Iliazi, koordinator dhe antar i kryesisë së Partisë Socialiste. Gjithashtu pjesë e atij që prokuroria dhe policia e quajnë grup të strukturuar kriminal është dhe Dorian Kollaj, që mban funksionin e sekretarit organizativ të degës së Partisë Socialiste në Durrës.